para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Sot e shihni seksi dhe të kuruar në detaje, por ja si duke Enca vite më parë me flokë të shkurtër. Këngëtarja e njohur është shumë aktive në rrjetet sociale, ku së fundmi ka publikuar foton më të ëmbël nga familja e saj. Ajo është bërë nostalgjike dhe kanë ndarë me ndjekësit një foto në moshë të vogël, ku shfaqet me flokë të shkurtë dhe me fytyrë të buzëqeshur. Duket se pavarësisht viteve, këngëtarja nuk ka ndryshuar aq shumë. Ruenca ka qenë gjithmonë më e bukura, ka shkruar Enca krahas fotos.